Demira jep alarmin, Helmi quo se kanë përdorur Sadami dhe Gaddafi. Ish ministri brendshëm Dritan Demira i ka qenë i ashpër në reagimin e tij drejtuar Gardës së Republikës. Në rrjetet sociale, Demira e shprehur, ishte një protestë paqësore, pavarësisht disa personave që goditën derën e kryeministrisë. Reagimi i Gardës së Republikës nuk ka qenë i duhuri. Masa e përdorimit të gazit është përdorur në masa të mëdha. Mënyra e përdorimit të këtyre lëndëve, mënyra hedhjes dhe sasisë së saj ka qenë e tepruar. Në kushte normale, policia dhe garda nuk duhet i lejon të njerëzit të afroheshin. Sigurisht, unë e dënoj hyrje në kryeministri, djegje në objekteve shtetërore, por reagimi gardës ishte jo profesional. Ndër të tjera në Facebook ai shprehur, të dashur miq, helmimin e popullit të tij gjatë një proteste civile dhe demokratike ka bërë vetëm Saddam Husseini, Ali Kimiku, Gaddafi dhe fundi tyre dihet. Tur për policinë dhe komandantin e gardës së Republikës që zbatojnë urdhra të paligjshëm pasi përdorimi gazit lothjellës në këto përmasa dhe me këtë përmbajtje konsiderohet krim kundër njerëzimit. Pas kanabizimit, trafiku të tmerrshëm të drogës dhe përfshirjes në të, të të gjitha niveleve të policisë, Ministria e Brendshme do të mbajë përgjegjësi dhe për këtë shkelje të së drejtës themeltare të qytetarëve. Kjo qeveri është lishme, kapur me qindra herë në flagrancë. Ka rënë që në vitin 2017, që kur shumica vendeve në parlament janë vjedhur, e kemi faktuar me prova dhe dokumenta me emra dhe shifra në atë kohë që policia drejtohej nga drejtori drogës, me popullin që ketallur, shtypur, vjedhur dhe përdhunuar nuk ja del dot, as ti dhe as shërbëtorët tuaj, largohu sa më parë. Ka shkruar ai në Facebook.